Që në për grure, gjaku jot u bë flamure. Vend me armë në dorë, Kosovë. Shumë faleminderit që ma keni respektuar. Keni ardhë në familjen të tërë. Qa me bo paciente? Po, Dikujt shkoj. dikujt i shkoj jeta tu punue, tu shpresue, tu. Jo nuk vrite. Paciente, janë do njerëz, janë do familje që ju ka ra për hise të jetën, prej rinis e deri në ditën e fundit, me sakrifiku për këtë vend, kështu që unë e di sa ka rëndësi për ty edhe Kosova, edhe këta të rit me jetu jetë ma të mirë se sa që ke jetu ti, po na kur nuk muj dalim borxhit. Jo. Po shyqyr, e kena mri lirin, Qashtu, po e jetojmë, po e shijojmë, po i kemi do vështirësi, po i kemi vështirësi normale që pi ka secili shtet. Qartë. E këtë punën e Serbisë ki shumë drejt, mirë po duhet me u kujdes fort, po që ata 1 miliard euro kemi me e investu vetëm në pajisje ushtarake. Ne, gjithë mirat, edhe i fort, si gjithmonë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit.